Kuvendi është i vendosur për të votuar pasi ndryshim kodin zgjellor që u kthye për ishurtim nga presidenti i Republikës Ilir Meta. Këtë e ka konfirmuar vetë kryeministri Edi Rama këtë të hënë. Pas mbledhjes me shtabin elektoral të Partisë Socialiste, Rama tha se askush nuk mund të vendosë në diskutim parlamentin. Do të votojmë sa më shpejt kur caktohet seanca e votimit pas një ndryshim pik dhe presi. Si që është votuar nga parlamenti me një shumicë që është kuptim plot dhe askush nuk mund vëri në diskutim vullnetin e parlamentit për asnjë arsye. Si çdo fillim jave, numri 1 i qeverisë zhvilloi takim me drejtuesit politik të Partisë Socialiste, ku diskutua puna e bërë në përgatitjen e zgjedhjeve të ardhshme. Drejtuesit e qarqeve kanë raportuar për aplikimet në portalin Deputetit që duam. Tre ditë para afatit, kryu i shtetit riktheu për rishqyrtim në kuvend ndryshimet e kodit zgjellor të miratuara nga majoranca, pa dakordsinë e Partisë Demokratike në Këshillin Politik. Në punimin shkencor prej 81 faqesh, siç vet ai e quajti nga Devolli, presidenti argumenton se votimi pestetorit është antikushtetues, bjendesh me standardet ndërkombëtare të OSBE-Odirit dhe të Komisionit të Venecias.